Polemika të forta shkaktoi debati për reformën territoriale në studio e hapur të Vasilit në News 24. Palët politike duke përballur qëndrimet e tyre treguan se janë shumë larg konsensusit. Opozita insiston për një konsensus politik që krijon garanci që në fund shumica nuk do përdor votat e saj për të bërë këtë reformë. Sipas tyre besimi kthehet së pari duke rikthyer në punë të larguarit përmes aktit normativ për nëpunësin civil, por socialistët janë kundër. Se konsensus politik ka nëse rikthehet ke marrveshja. Në qovë se rikthesh dhe thua, po, unë kam bërë një akt antikushtetues, merë guximin kryeministri thot, kam shkelur kushtetutën me dyja këmbët, dhe rikthej, dhe zhbëj të gjithë konsensusin e shkelur këtu, kthej në punë, të gjithë ata që janë larguar në mënyrë të paligjshme. Ju thoni që ajde të kthejmë punë ata njerëz, cilët kanë qenë protagonistë të keqeverisë së Shqipërisë në 8 vitet e kaluar. Ndërkohë që ne themi që ajde diskutojmë për reformën territoriale. Por demokratët, kjo reformë është politike dhe nëse shumica e bën vetëm, atëherë kjo është tentativë për të manipuluar proceset zgjedhore. Jo vetëm manipulimi i hartës zgjedhore të zgjedhjeve lokale do të krijojë për ta bazën për të kërkuar që të kapin më pas dhe zgjedhjet parlamentare në mënyrë të padrejtë, por do të cënojnë edhe hartën e qarqeve të Shqipërisë, i cili është themeli i sistemit zgjedhor. Por majoranca konfirmon se do ta bëjë vetë me këtë reformë, nëse opozita nuk bëhet pjesë. Madje socialistët nuk mbështesin as idenë alati të tyre kryesor për një takim mes liderëve politik. Këto historitë e takimit liderëve, këto janë duken kështu si histori e kohëve të kalume që duhet takohen dy kryetarë të mëdhej që të heci poshtë popullimin. Ne kemi kushtetut, kemi ligje. Jam bërë një palë zgjedhje, është një majorancë e caktuar, ka një sjellje e caktuar majorancë që po shohin gjithë shqiptarët, kush është sjellja majorancës. Socialistët mbrojtën idenë se kjo reformë duhet bërë tani dhe se nuk mund të mbetet më peng interesave politike.